Erdhi në Kosovë dy javë më herët se familjarët e tjerë për të rregulluar shtëpinë dhe për të mirëpritur nipërit dhe mbesat e tij. Filip Toma, 5 dekada më parë, braktisi fshatin Stubull të Vitis për të vazhduar veprimtarinë e tij jetësore në Zvicër. Mallin për vendlindje nuk arriti ta shuaj asgjë për këto vite. Kujtimet e tij janë ende të freskëta, qysh ditën e parë kur doli nga shtëpia. Tom, shumë u kanë vështirë. Kona na jeme gjallë, kur fare së lakë. Letër njoftimin më kam shef, duke dhe shkime dhe me dokumentë, di. Ma patë në shef, më së me shku. Se atëherë konë, sa pi vjenë, 51 vjetë. 51 vjetë. Po jina konë si kolektiv, jina konën pej fshatit tonë edhe dojnë konë Kabash edhe Binç. Dhe një 4-5 jina konë. Bile kina pas banua bashkë krejtë. Aty. Me një shpi nuk u konë ashtu, a besoni që me drunjë në nëzë, atëherë. Nuk u konë sigur, asin, që ashtu nuk u konë. E shtirë të nënë punën se njeshmi, puna u konë në ryshe krejta që. Këna punën dilë në tajrë i dikosh në kanale, dikosh krejt punë shtira. Ndarja nga familja mbetet një nga momentet më të vështira në jetën e ti për gjithë këto vite. Aja mamë s'mi ta marrë menja. U konën asë që në konë këta mobilë që po asinë së kërësot, da perë një letër me qua, dy javë, dhe ditë, mas pak një konë, me atë të shpia, veç me letëra. Hesë s'ka pasë. Situatën edhe më shumë e rëndën fakti që asnjëherë nuk arriti të jetë i pranishëm në hengjet familjare. Konë shumë fysh, shumë e rëndë, shumë e rëndë. Ka pasë dasë me deka, tafëm që s'ki nga mujtë me hapë. Nuk gjishojshin e tërë në nësë. Këmi marë me punu, jo një hesti këto traditët e juve. Jënë konë shumë. Toma me lotë në syrë fem vështirësit e jetës në mërgim. A i thotë se ndjen malë për gjithë shka që rëthon vendin, në të cilin ndikur kaloi momentet më të bukura të rinisë. Unë ka njëherë foli me vlavin tem, a i qysha se ishë në spoveni, thash, na i thujmë, thera të shtublavosh, shtublavosh, për thera shtublavosh, thamë më ka marë molli. Shka me bo, jo për njerë zë për dasha minje, po, shumëronë. Me bën jetë atë shtukë.